Se atë shpëton të qenë gata? Hajde, mërti. E ke po bjebë... Shikom. Ato, djepin që shë alidhin të mitë. Lëkë, lëkë, që shë. E di unë, vla, ti do manu. Nuk kom qef, që shë në gosht, kom qef. Nuk kaj qef lirë, jo në gusht. Jo, ha? S'kam qef lirë, tu jo në gusht. Po, s'kom qef lirë. Qa është, që. Hajde, hajde. Kuj bërë dhe bërë, me vojnë e mërti. Këto, ku kështë një kështini me pru këto këtu. A do me të majtë dhe ty në ka? Je që je. Ti, je të mojtë mundjoj, je. Që di mu je zi. Hajde mërë, hajde, hajde. Në visë, tërë, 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 si s'pushove je. Po pas kështë gjitha vazhda një mati. Unë s'baj gore, e. Unë s'jom Linda. Shkrive. Bo, jomi, po shifi ftyrën. Unë s'jom Linda. Shifi ftyrën. Po shkrive. Nuk te avion... Ej, Linda, për që ato? Nuk te avion materialin e tyre. E asë në gjithë. Nuk e kon Linda. Nuk te avion materialin e tyre. Po dhe nuk njerë këto, brënda. Nuk ja avion zotit krejtë. Po dhe në pëshderi, jelë. Dhe shumë të pëshderi. Dhe me qërë? Jo. Kri, goj, a vesh në goj. Zemra, mi ka arë dita. Qa kemoj, Linda, si s'pushove i era, dhim të koka. Vit, s'pusho, jo s'pëm dhe. A pëknaqe është ti që pëm dhe më koka? A, më s'put, në gojën ti me fjallë që nuk i kam. Qa po ma përmen kokën? Veç po fletë. Qa po ma përmen kokën? Qëpar të nuk flasë do të se më dhe më koka? Po, ma e më s'pulla, e ke më. O, Sant, reagoj i erogët. Jo, jo, s'po Santi, Santi a qenë është. Ose duke si kur të losë koka nga Santiana. Jo, duke si kur të losë koka nga Santiana. Duke si kur të losë koka nga Santiana, shpirt. Që do të shme këtë? Shpirt, u shkrim. Në të koka nga Santiana, po të shke, po u shqyru shkrim. Po shqyru me vetë qefi që më qefi. Po, si kur ty që po të bëhet qefi që po më dhe më koka. Ik, bre. Rima i lida më shumë. Ri. Shumë mire pe që shkesh kesh. Se vetëm budalishe. Edhe ta shte bjën të nga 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 të nga. Nuk smuhe, nuk rjesh, nuk kaq. Jam flak, se në kuk ju boj këtë dhe. Bring it. Rjesh, nuk. E ka të majmë kuk. Në kuk vala të majë, edhe skuad zbëjmë të duhet. Për skuadin e di që bëmë. Po, e boj. Për skuad e di që bëmë. E, po për në kuk. Ashtë mje? Në kuk vala. Po, Alba, në mërë, ca facoleta kështë të lagur, a me shpirtë. Se në duhem. Që ku jenë? Që të qëto, që të qëto së spalire, se i ndje dhe ta shumë. Ne, a bukë të shëta bashkë në me shkimi të një të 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 të? Jo, jo, to, që të të ndru këmë këtë. Braj. Sula, kujtë ashtë i ka hajtë e dherën. Ma. I lumë që në duhet. Albama, më gjithë shtatë që të vëshurim. Po, qëkojmë ba?